Hoxh, nga ka lind ky lloj devijimi? Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Në emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Në të vërtet, ishte lajm për të shokuar, sepse ne si shoqëri njihemi shoqëri e traditave. Shoqëri që familja për ne është tepër e çmuar. Kjo, ose ky devijim, ka nisur qysh herët. Dhe shkaktar kryesor për këtë është shejtani, i cili është armik i përbetuar i njeriut. Ai është zotuar para të madhit Zot, qysh me njeriu në partë njerëzimit, pra se do të mundohej t'i bënte prit njerëzve në rrugën e drejtë. Pra si që përmend Allahu i lartësuar në Kur'an, kale fe bima aghwejteni, tha përderi sa më flake, unë tha do të bëj prit atyre në rrugën tënde të drejtë. Më pas çfarë thot Zoti i gjithësisë? Thot do të dal prathi, thot Iblisi, do të dal thot atyre, para atyre, pas tyre, nga e djathta, nga e majta, dhe nuk do të gjesh shumicën e tyre falenderues. Ndërsa në një jetë tjetër, çfarë thot? Thot dhe do t'i urdhëroj ata që të ndryshojnë krijimin e Allahut. Shejtani her pas here mundohet që t'i devijoj njerëzit dhe t'i çoj ata drejt humbjes. Ky është misioni dhe qëllimi i tij. Më pas kur njeriu arrin atë përfundimin e keq, ai lan duart prej tij. Heq dorë prej tij. Por her pas here mundohet që t'i devijoj njerëzit. Allahu subhanahu wa taala ka kriju Ademin dhe Havan, dy njerëzit e parë, dy gjeni të kundërta. Por, ka vënë, tek njeriu, ka vënë dëshirën për pra epshin, dëshira, dhe ka caktu Zoti i gjithësisë që forma dhe rruga e vetme për plotësimin e dëshirave jetë martesa mes dy gjenive të kundërta. Pra Ademi me Hava. Allahu i lartësuar thot vetë në Kur'an. Dhe prej argumenteve që tregojnë madhështinë e tij është që ka krijuar prej jush, pra për ju bashkëshortë tuaja, që ju të gjeni shetësi tek ato, dhe ka bërë që të ketë midis jush dashuri dhe afrimitet. Me të vërtet në këto ka argumente për ata që mendoj. Shejtani normal nuk e do këtë gjë. Dhe ai është nxitësi i parë për këtë lloj devijimi. Është nxitësi kryesor që njerëzit të devijojnë. Ka dhe shkaqe të tjera, njerëz të cilët pra nuk kanë besim në Zot, se besimi i tyre tek Zoti është tepër i dobët, janë të dhënë dhe të prirë shumë pas shturjes dhe plotësimit të dëshirave të shfrenuara, jo më largë se para pak kohësh, dikush më shkrua. Ishte i sprovuar me këto mëkate të tepërta dhe kërkonte pastrim, pra kërkonte të afrohej, të pendohej tek Zoti i gjithësisë. Por ajo që më bëri përshtypje ishte se nuk kishte lënë mëkat pra pa bërë. Deri sa kishte përfunduar tek kjo. Dhe ai veten e tij thoshte pra nuk e di se si përfundova tek kjo gjë. Dhe shtyrësi kryesor që shkonte drejt kësaj pra ishte shejtani. Imagjinoje ti, edhe kafsha nuk e ka diçka të tillë. Pra edhe tek kafshët, Zoti i gjithësisë ka krijuar pra për çdo gjë dy palë, mashkull dhe femër. Pra edhe tek kafsha është mashkull dhe femër. Atëherë njeriu e shtyn shejtani, që pra ka njerëz që i shtynin nxit shejtani që të shkojnë deri në këtë lloj përfundimi. Shejtani është ai
nxitësi kryesor për këtë devijim. Allahu i lartësuar na tërheq vërejtjen Kur'an, që mos me ndjek shejtanin. O ju që keni besuar, mos i ndiqni hapat e shejtanit. Zoti i gjithësisë tregon në Kur'an për shejtanin, për djallin, se është armiku ynë. Dhe çfarë thot Allahu i lartësuar dhe vështrojeni atë për armik. Ai i josh pasuesit e ti që t'jenë prej banorve të zjarrit. Dhe besimtari, njeriu duhet të ketë kujdes mos e ndjek shejtanin. Sa i nxit për punë të këqija.